Unë jam i mendimit që kjo është një nisje e moderuar e të bërit të opozitës. Është diçka e mirë menduar edhe është në një format të tillë sa që PD-ja mund ta realizojë, por vetëm kaq, jo gjë më shumë. Pra, PD-ja shikon, i ka matur forcat dhe një farë mënyre bën një opozitë, një platformë opozite kundër qeverisë përpara kryeministrisë, krahas luftës që bën brenda parlamentit. Por mënyra edhe koha është e koordinuar në lidhje me hetimet e SPAK-ut, kështu që secili, të dyja palët shikojnë njëra tjetrën dhe veprimet i kanë të koordinuara të dyja, domethënë duke parë njëra tjetrën dhe duke bërë një farë mënyre karshillëk njëra tjetrës. Pra, po themi që është një nisje e moderuar. Megjithëse në fakt këtë gjë e shprehu edhe vetë zoti Berisha, që pjesëmarrja do të ishte e ulët. Megjithatë, pritej më shumë pjesëmarrje, po themi, nga qytetarët, nga demokratët, nga militantët, ndoshta. PD ka të qartë që aftësia për të dërguar valët e shpresës deri në çdo skaj Shqipërisë nuk e ka më këtë mundësi që të angazhojë simpatizant, po një problem kanë dhe socialistët, sidomos Partia Demokratike, me që vetë nuk është se po bën progres, nuk është se po riorganizohet ose të bëjë një analizë të hollësishme të humbjes së zgjedhjeve. Votuesi e shikon dhe një farë mënyre ka rënë mbështetja e Partisë Demokratike, por nga ana tjetër socialistët nuk e dinë faktikisht se sa mbështetje kanë, edhe për shkak të manipulimit të mendimit nëpërmjet mediave dhe nëpërmjet paras duke blerë vota. Pra, dhe socialistët nuk është se dinë realisht që sa kanë numrin e saktë që kanë i mbështesin. Por Partia Demokratike është në pikën e saj më të ulët, kështu që mënyra e moderuar të bërit protestave është forma e përshtatshme për momentin. Por, e vërteta, nëse është e vërtetë apo jo, ka një sentiment opozitar në Shqipëri apo jo? Përkundër daljes, po themi, pjesëmarrjes në protest, ka një sentiment opozitar? Sigurisht njerëzit nuk janë të gatshëm për të dalë, po ju mungojnë kushtet. Kushtet është bindja për të qenë i sigurt se pse po dalë. Dhe këto dalje të më gjithë kjo popull që i ka vajtur mbrapa Partisë Demokratike një farë mënyre është zhgënjyer me rezultatet edhe me menaxhimin e votës tyre, dhe besoj që ka shumë popull që në gatshëm dalin, por mungojnë kushtet, mungon shpresa. Kjo parti, Partia Demokratike, në formën që është sot, në këtë rrethane që është sot, nuk ka arritur, me gjithë mbështetjen që ka patur fakt dhe ka nga shumë nga populli shqiptar, por duke parë që nuk është formacioni i duhur i të sjellës shpresës për shqiptarët, ju ka rënë dhe mbështetja nga elektorati. Qartë. Po çfarë, se Partia Demokratike e ka nisur këtë, po themi, këtë aksion, me qëllim të ngritjes së asaj platformës së diskutimit qytetar, se pretendojnë që në kuvend nuk po i jepet kohë për të debatuar, kështu që po e zgjidh në një mënyrë alternative, jo se po del nga kuvendi, që të jemi të qartë. A mund të funksionojë kjo si platformë e diskutimit qytetar në kushtet kur është një parti parlamentare? Çfarë do duhet bëjë Partia Demokratike? Jo, rruga duale që ka zgjedhur deri tani mua më duket e saktë, sepse në fund të fundit nuk ka dhe votat brenda parlamentit. Ajo Partia Demokratike bën luftën brenda parlamentit, por çështja e demokracisë, çështja e dhënies drejtës së deputetëve të opozitës është një problem shumë i madh. Me sa duket këtë OSBE-ja dhe organet e Bashkimit Evropian nuk e shikojnë si shumë të rëndësishme, shikojnë më të rëndësishme çështjen e përparimit të bisedimeve, por Partia Demokratike e ka zgjedhur këtë mënyrë hibride në parlament dhe para kryeministrisë si mënyrën më të mundshme, më efektive për të vajtur tek qytetari, tek zgjedhësi. Nëse do arrit diçka, unë nuk besoj, është një përpjekje, por përpjekje nuk do të thotë që do kesh sukses. Përpjekje për të mbajtur edhe ngrohtë elektorati që ne po protestojmë, por është pak absurde të mendosh që Edi Rama në këto rrethana cilësuese që është tani në qeveri me probleme të pafund që ka, të të miratojë një qeveri teknike. Ka dhe një anë tjetër medaljes që unë shikoj si problematike. Për të kërkuar qeveri teknike mund ta kërkosh, por në rastin më ideal, ja themi që Edi Rama thotë ok, bëjmë qeveri teknike edhe zgjidhni ju kryeministrin. Po sikur të bëhen zgjedhjet pastaj më vonë, janë të sigurt demokratët që do të fitojnë? Kështu që në një farë mënyre duke marrë përgjegjësinë për të krijuar një qeveri teknike është një thikë me dy teha, kështu që mund të ndodhë që e merr qeverinë teknike dhe humbet prapë, po pastaj. Kështu që në një farë mënyre kërkojnë, por besoj që në pas kokë mendojnë që inshallah nuk bëhet dhe unë nuk besoj që Edi Rama ta lëshojë pushtetin kështu, sepse në fund fundi i ka marrë votat me manipulim pa manipulim i ka marrë votat, tani është kryeministri i Shqipërisë edhe kështu pushteti nuk dhurohet kaq kollaj, sepse edhe PD-ja kur ishte pushtet nuk është se dhuroi pushtetin, nuk është se u soll më ndryshe nga Partia Socialiste tani. Një farë mënyre është kthyer në bumerang gjitha sjelljet e Partisë Demokratike. Gabimi që ka bërë, ligji që ka miratuar, po i kthehen kundërta. E njëjta gjë do ndodhë edhe me socialistët kur të jenë në opozitë. Pra, krijimi ose arritja e një kompromisi për një reformë zgjedhore duhet parë me shumë kujdes, besoj që janë pjekur kushtet që edhe për të bërë një reformë zgjedhore duhet të jetë i barabartë në mënyrë që ta mendosh veten sot je në pushtet, por do të mendosh vetë të vish në opozitë. Qartë. Mirë, unë dua të kalojmë në një çështje tjetër, flasim në fakt sot zoti Berisha do të paraqitet në paraqitet në në prokurorinë e posaçme në SPAK në lidhje me çështjen e 21 janarit si person në dijeni. Ka patur shumë shumë zhurmë në media në lidhje me këtë punën e paraqitjes së zotit Berisha, sa i takon ftesës I ka ardhë ftesa, nuk i ka ardhë ftesa. Megjithatë, këto janë çështje, janë detaje teknike, por më e rëndësishmja është a po rihapet, po themi, 21 janari që do të çojë në një tjetër goditje të opozitës, nënkuptojmë këtu zotin Berisha. Unë besoj që SPAK-u i ka hyrë një rruge pa krye, sepse ngjarja është kaq vite mbrapa sa që është vështirë ta gjesh përgjegjësin kryesor. Themi nga dita që ka ndodhur kjo katër vrasjet, faktikisht kjo është organizuar nga opozita e dikurshme, Qeveria apo përfaqësues qeverisë sotme. Kështu që nuk ka rëndësi si e mori ftesën, rëndësi ka që ai të shkojë atje, por dhe përballja me faktet para shumë pas kaq shumë shumë viteve besoj që do jetë vështirë të gjesh një përgjegjës sepse shumë të dhëna janë siç e kemi mësuar nga mediat janë të fshira, kështu që Faktet janë zhdukur dhe gjykata normalisht duhet të vendosë mbi faktet, jo mbi bazën e simpative ose në bazë të presioneve. Po, po cila është arsyeja që po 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 rihapet kjo çështje? Është rihapur edhe çështja e Gërdecit, ndërkaq që është edhe zoti Fatmir Mediu atje. Pra, ë SPAK-u po bën detyrën e vet si prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar që merret pikërisht me politikanët e nivelit të lartë, apo jo? Po, sigurisht, po SPAK-u nuk është se po merret faktikisht shumë me politikanë, më shumë po merret për të mediatizuar çështjet që ka marrë në dorë, sepse normalisht nuk është detyra e SPAK-ut për të bërë politikë me mediat. SPAK-u e ka marrë, është një shtet ligjor, çdo denoncim që merr duhet ta hetojë edhe ta çojë në gjykatë, por duhet ta bëjë këtë me shpejtësi, jo të pas kaq shumë viteve për të marrë disa fakte. Megjithatë është një Detyrë e edhe e qeverisë, sepse Edi Rama një nga premtimet, ne memorien nuk e kemi kaq shkurtër, saqë sado që neve na thonë që shqiptarët kanë një memorie shkurtër, ne dimë që Edi Rama erdhi me premtimin në pushtet që kur të vij unë në pushtet, unë do zgjidh çështjen e 21 janarit, do i shkoj deri në fund çështjes dhe siç e shikoni që edhe sot nuk e ka vajt deri në fund, ishte edhe nëse kujtoni edhe Anullimi i llotarisë austriake dhe shumë shumë probleme tjera që sot janë fshirë nga memoria e shqiptarëve, kështu që unë nuk besoj që edhe në fund fundit dhe SPAK-u mirë që e heton Berishën, bën shumë mirë që e heton, por duhet të të hetojë dhe organizatorët faktikisht, po organizatorët me sa duket e ka vështirë për t'i parë dhe për t'ju afruar, kështu që le ta ftojë Berishën, në fund fundit Berisha është Një burrë me të mirat dhe të këqijat e tij, po i ka qëndruar deri në fund dhe do shkojë në SPAK dhe do ketë dhe konsekuenca mbase, por s'ka rrugë tjetër. E vetmja e kemi thënë gjithmonë që e vetmja rrugë e zgjidhjes së problemit është përballja me problemin. Kështu që do përballet me problemin, por që të ketë një sukses nuk besoj. Ka ka njerëz në opinionin publik që thonë për këtë çështje do të shkojnë të gjithë politikanët e lartë në SPAK, edhe Edi Rama, si persona në dijeni, pra nuk e dimë për hetimin, nuk mund të paragjykoj procesin, por si person në dijeni për ngjarjen, do të thirren të gjithë. A beson që do ta thërrasë SPAK Edi Ramën për këtë çështje për 21 janarin, si person në dijeni? Unë besoj patjetër, në qoftë se do të bëjë drejtësi, duhet të dëgjohen gjitha palët. Palët kundërshtarët e dikurshme, ishte opozita që ishte Edi Rama. Dhe SPAK-u s'ka si të dëgjojë vetëm Sali Berishën dhe zinxhirin komandues të gardës, pa dëgjuar dhe ato që i hodhën gurë, që i hodhën këto. Pastaj përgjegjësinë e vendos gjykata, nuk e vendos SPAK. SPAK duhet të cilësojë vetëm veprimet, do të shikojë se kush çfarë ka bërë dhe t'ia paraqesë gjykatës dhe gjykata do ta mendojë dhe do të vendosë. Kështu që nuk ka asnjë në një shtet ligjor që duam të bëjmë, që në fakt nuk është, duhet patjetër që Edi Rama të shkojë në SPAK, pse të mos shkojë? Qartë, mirë, unë dua të diskutojmë një çështje tjetër. Ditën e djeshme ka nisur punën Komisioni për Reformën Zgjedhore me dy bashkëkryetarët, Oerd Bylykbashi dhe Damian Gjiknuri. Sigurisht atmosfera ishte po themi jo e paqtë, ka mosbesim, të paktën nga ana e opozitës, duke iu referuar edhe asaj që vetë zoti Rama e ka quajtur këtë reformë si ligje kineze, sa i takon pikësynimit të arritjes së rezultatit të zgjedhjeve. Nga ana tjetër, duhet që reforma zgjedhore të përmbyllet brenda 9 muajsh. A do të prodhojë kjo diçka një garanci për zgjedhjet apo zgjedhjet do të vijojnë të jenë ashtu siç kanë qenë, po themi? Nuk e parashikoj dot se çfarë do ndodhë, sepse unë nuk është jam aty në tavolinë me to, po besoj që në qoftë se duam ndërtojmë një shtet ligjor, patjetër duhet të komunikojmë edhe një nga të metat kryesore të politikës shqiptare këto 30 vite, kjo ka qenë që mungesa e kompromisit mes palëve. Me siguri që duhet ulen, duhet të bisedojmë me njëri tjetrin, sepse aty nuk kemi dërguar, nuk e marrë rrogën sa e marrin dhe privilegj që kanë për të zënë me njëri tjetrin dhe secili të marrë për ato përfitimin e tij si parti ose personal, por duhet bisedojmë me njëri tjetrin, se si do arrin nuk e parashikoj dot faktikisht dhe por një gjë është e sigurt që duhet të bashkohen, duhet të gjejnë një mendim për të bërë një kompromis që në fund fundit që të depolitizohet komisioni zgjedhor, sipas mendimit tim, votat duhet të numërohen në vendin e votimit, një lloj kështu edhe në Gjermani kështu bën në vendin e votimit dhe për pak minuta del rezultati dhe nuk i luhet kohë, nuk i lihet më kohë për aluduar, për të aluduar ose për të manipuluar. Në qoftë se brenda 2 orëve vihet kusht që ose 3 orëve do dalë patjetër rezultati numërohen, kështu që gjithçka mbaron shumë shpejt edhe ose mënyra e votimit mund të ketë ka mundësi pafund. Votim biometrik që secili të vërë gishtin dhe të votojë për një brenda pak minutave, kështu që ka mundësi pafund. Çështja e kompromisit është problemi atyre, po me sa duket me këtë mendësi se njeriu nuk e ndron mendësinë, me këtë mendësi që e kanë nga 30 vjet, nuk është se janë të hapur për një teknologji të re, për një teknikë të re, për një bazë ligjore të re, për një drejtësi të re, nuk besoj që të jenë kaq të hapur, por me dhimbje, me mish nëpër dhëmbë, besoj do bëjë një farë ndryshimi, por do jetë jo ndryshim esencial. Pikërisht kjo është edhe pyetja pas çdo palë zgjedhjesh që ne kemi patur, po nëse kujtojmë dekadën e fundit, rekomandimet e OSBE ODIHR-it dhe të ambasadorëve të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë qenë për reformën zgjedhore gjithëpërfshirëse. I janë bërë herë pas here përpjekje, megjithatë zgjedhjet në terren nuk është pra organizimi dhe menaxhimi i zgjedhjeve në terren ka përsëritur të njëjtat problematika, që do të thotë që sa të mundshme janë këto problematika të zgjidhen për të ardhmen, apo të gjitha këto janë thjesht formalitete, ata paguhen aq sa paguhen sipas asaj që the ti për formalitete fatkeqësisht. Po, të themi të vërtetën, e mbrojtja e përbashkët e gjithë politikës ose suksesi më i madh ka qenë shkatërrimi i sistemit të drejtësisë. Dhe ne jemi dëshmitar akoma që gjitha partitë politike e kanë përdorur krimin për të fituar zgjedhjet. Edhe tani ka depërtuar kaq thellë krimin sa që krimi po merr shtetin. Ky është një problem shumë i madh i çështjes dhe sigurisë kombëtare të Shqipërisë. Pra krimi kërkon pjesën e tij, tani thotë që unë të kam sjellë pushtet, tani edhe kam radhën unë që të qeveris. Kjo është fatkeqësisht evidente në Shqipëri, shikoni edhe në krimet që vrasje që janë ndodhur në kohë të fundit, shikojnë që në organet larta të sigurisë shtetit antarësohen ose punësohen pjesë e organizatave kriminale. Kjo është një problem shumë i madh që shikojnë në Shqipëri. Dhe është koha tani krimi i ka ardhur dita që të i vinë pushtet, kështu që e ka të pamundur Rama ose gjithë qeveria që ta luftojë sepse duke që bërë kompromise me krimin nuk është se janë të sigurt ato, nuk janë të mbrojtur, kështu që duke qenë bashkëpunëtor edhe bashkëfajtor. Qartë, mirë, dua të flasim edhe për një gjë të fundit bashkë që është mjaft e rëndësishme sot dhe nesër. Do të flitet për buxhetin e shtetit, buxhetin e vitit 2026, duke shpresuar që seanca në Kuvend të zgjasë dhe të ketë debate dhe të, të dëgjohen, po themi, të gjitha pikat dhe zërat e buxhetit dhe kundërshtitë e opozitës. Me një buxhet të propozuar rreth 8.8 miliard euro, po themi, dhe me një tjetër propozim që ka marrë zë në opinionin publik, që është paqja fiskale, që është kundërshtuar nga opozita. Tani unë jo më kot doja të ta bëja këtë pyetje duke marrë parasysh edhe faktin që ti je në Gjermani. Patjetër buxheti edhe i landeve aty në Gjermani është besoj shumë më i lartë se sa gjithë buxheti i Shqipërisë. Po çfarë mendon për këtë buxhet të vitit 2026? Më i madhi dhe më i balancuari ndonjëherë është shprehur qeveria. Po. Duke pa pikëpamja gjermane sigurisht që është një mini buxhet, është shumë i vogël, por çështja e sinqeritetit ose aftësia për të menaxhuar parat nuk është e njëjtë. Sado që këtu është janë shumë më të mëdha, është kontrolli shumë më i rreptë, investimet janë shumë planifikuara, funksionon komplet ndryshe, por 8.3 miliard euro ose 886.8 miliard lek.